Fatos Nanos i uroi shërim të shpejt. Rama është jago e ti, nuk lë moment fatkeqësie pa përdorur. Ish-kryeministri Sali Berisha përsolli një mesazh për ish-kryeministrin Fatos Nano, i cili ndodhet ende në gjendje të rëndë në spital. Gjatë një konference për mediat, Berisha komentoi reagimin e Edi Ramës ndaj Nanos, duke krahasuar atë me Jagon, personazhin e Shakespeare-it. Jago ishte një personazh intrigant tek Othello i Shakespeare-it. Ai përshkruhet si njëri lig dhe shpirtzi, një djallë në formë njeriu, ziliqar dhe xheloz. Me gjithë sinqeritetin dhe me gjithë zemër, i uroj Fatos Nanos shërim të shpejtë dhe të plotë, ta kaloj këtë situatë jo të lehtë dhe të rikthehet në familjen e tij. Nuk dua të shkoj më tej, se po të shkoj më tej do të doja me ashpërsinë më të madhe të dënoja fasadën e Jagos, se nëse kishte një Jago, Edi Rama ishte Jago i Fatos Nanos, të themi të vërtetën. Të qaja Jagoja, Zoti është i madh, nuk kam çfarë them tjetër. Çfarë mirë njohje nga Rama për Nanon, vetëm mirë njohje nuk ekziston për atë mbi tokë. Nuk ka moment fatkeqësie që Edi Rama të mos përdor për qëllimet e veta, kur përdor edhe të tjera, se nuk po hyti numëroj. Se disa janë krimet mirëfillta në kodin etikës mediatike të tjerë me radhë. Ai përbën një Jago dhe që e ka të qartë çdo socialist i vërtet shqiptar që ka pasur integritet të mbetet socialist dhe të shëndrohet në rilindas. Rilindasit janë sekti veçantë, deklaroi ai. Gjatë konferencës për shtyp, Berisha komentoi edhe situatën e krijuar në Himar. Ti besosh Ramës, është si ti besosh Eskimezit në shkretir apo rrethit katror. Jam persona që jam marrë mënyrë të përsëritur me Himarën dhe historinë e saj. Himariotët kanë një nga historit më interesante. Ata janë një komunitet shumë i respektuar, i përbërë nga fshatra, bilingual dhe nuk mund të mohohet. Bilinguale, jo të themi sot e 100 vite, por edhe sot e 400 vite, si pas studimeve. Unë jam i pasionuar pas historisë, por shumica e fshatrave nuk kanë folur një fjalë greqisht, nënvizoi Berisha.